kthuar me Boeing 104.6 yes. Premium Channel Radio Travel. Ne sigurisht bori ton i shoqëroj gjatë gjithë kohës kulla me të gjitha ndërhyrjet e saj muzikore që janë për tu admiruar. Absolutisht, gjithmonë. Bordi jo nuk ka qenë kur vetëm. Nuk kemi qenë kur vetëm, por në çdo vend të botës kemi pasur miq tan shqiptar. Dhe jo vetëm shqiptar, por kryesisht shqiptarët tanë të cilët do të na kanë bërë çdo lloj udhëtimi tonin më të bukur duke na treguar dhe vende më fantastike. Ose i njohin vende shumë më mirë se ne, Marcel. Aktualisht për Firenze flasim për një profesionist të kësaj pune. Okej. Okay. Flasim për një guid profesioniste, madje është një guid e cila bën të gjitha udhëtimet me VIP. Nga i gjithë bota. I përshtatet. Kulëvizet me limuzina, por jo vetëm. Edhe në këmbë që nuk kemi dëgjuar ndonjëherë, do ta flas për Firencën, do ta flas për gjëndat më historike, më të bukura, për gjërat më të mira që mund gjejmë në Firenze dhe sigurisht për të gjithë aktivitetin e tij. Ftoj në bordin e Boeingut Artan Ramaj, mirëmëngjesi. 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 Mirëmëngjesi dhe juve, ju përshëndes nga Firenze. Mirëmëngjesi. Nga Piazza della Signoria, që është e qendra politike historike e Firenzës. Kështu që jemi mbrapa kurizit tim. Ne po shohim statuin. Një kopje hyrje në bashkinë e Firenzës, ose më saktë ish bashkisë dhe që është këtyre në muzeum. Mm-hmm. Por keni një kopje të Davidit. Sepse është një kopje e Davidit? Vëndi që Davidi ka qenë historikisht, por hoqën nga fundit e qindës dhe e ka futur në muzeum. Me gjitha dhe, kjo është sheshi pa dyshim më i bukur i Firenzës, sepse është muzeum i hapur, përveç kopjes Michelangelos, Davidit, pjesa tjetër e skulpturave që gjithmonë respekton madhësinë e Davidit dhe lakuricin e ti janë të gjitha originalet, artiste nga më të mdhej nga ta që janë mbas Michelangelos. Zotë Ertan, po edhe kopja e Davidit është në të njëjtat për masa si skulptura originale? Po, pas një lloj dyshimi. Është pas një lloj dyshimi sepse kanë respektuar pozicionin ku ishte, mas e hoqen dhe e bën një kopje të saktë. Okay. Gjë që është shumë e thjeshtë për të bërë, e vështirë të bësh originalin. Dhe originalin e ka bërë kjo artist i madh që ju e dini shumë mirë, që quhet Michelangelo Buonarroti nga Firenze. Unë po shoh që ju keni studiuar dhe art dhe histori në Firenze, në universitet. Pra ka qenë është vetë Firenze që të frymëzon të studiosh art, histori dhe të bësh pjesë kaq e kulturës? Pikërisht, në gjon, thonë në jetë do kërkosh, do gjesh atë që kërkon. Kështu që unë, kur erdha këtu, i vendosa vetes synim që të bëjsh pjesë, domethënë e jetës së këtij qyteti. Dhe ky qytet ofron art me shumicë, kështu që po që se vendos, punosh me turizmin, dhe Firenze dallohet shumë për turizmin e artit, nuk mund të rish, si thoshte Noli, anës lumit i palar. Kështu që duhet se s'bën të shtidhesh me kokë në lumë, edhe kjo më detyroi domethënë edhe egoa ime si ish emigrant shqiptar nga Tirana, thash duhet të bëhem dikush, sepse ndryshe pastaj ngjelesh gjithmonë askush. Kështu që pata fatin e mirë të emigroja në Firenze, fillimisht rastësisht, pastaj kur u njofa, vetëm për 3 javë të para, 4 javë të para, kur dallova që ky vend, domethënë, përveç asaj që e njihshin të gjithë edhe nga Shqipëria dhe nga gjithë bota që është dallohet për artin, kur zbulova se që në të vërtetë se për çfarë bëj fjalë, atëherë vendosa që do qëndroja këtu dhe vendosa të merresha pikërisht me këtë. Zbulova domethënë që kisha një dashuri për artin që nuk e dija, nuk e kisha dot zbuluar dot në Shqipëri dhe Tiranë natyrë vite. Mhm. Është një po, në fakt po mund vazhdoni. Urdo. Jo, mund vazhdoni, po. Atëherë, po thoja këtë gjë që në momentin që u hap më herë kamera, patëm një surprizë shumë mirë sepse ju na përshëndet nga sheshi kryesor dhe nga një vend që turistët e duan shumë. A ka shumë sheshe të tilla, shumë vende, qendra të tilla të cilat turistët duan dhe ju i sugjeroni për të shkuar? Po, patjetër, Firenze ka goxha sheshe. Ky sheshi që ndalova unë është sheshi më i dashur për artë dashurit, dhe kjo është qendra politike historike e Firenzës. Sheshi tjetër i rëndësishëm dhe i është sheshi i Duomos, që rrethon të gjithë katedralin. Duomo në italisht do thotë katedralja kryesore e çdo qyteti, që çdo qytet në Itali ka një Duomo, përveç Romës që nuk e quajnë Duomo, e quajnë shumë tjetër. Këto janë dy sheshet kryesore, po pastaj pa diskutim që po ti lëvizësh në këmbë do të dallosh kryqin e shenjtë ose Santa Croce, kishën dhe sheshin. Santa Maria Novella, kishën dhe sheshin. Pastaj ke San Marco, ke nga të gjitha, ke Palazzo Pitti, në sheshin Piazza Pitti, kryqin. Ka goxha, megjithatë kjo ngelet më e veçantë sepse si thash, për faktin që
për faktin dhe për fatin që kam studiuar art. Kjo më vjen shumë e veçantë sepse këtu ke mundësi të flasësh për orë duke filluar që nga Michelangelo, ose që nga historia e pallatit Pomodoro tua tua kaloj që kësaj kështjelle, e kësaj kështjelle sepse kjo është bashkia e Firencës e fillimit 1300-s, domethënë kur fillon kur Firencë komandoi nga oligarkët. Domethënë jo të gjithë oligarkët janë të qinj. oligarkët e Firencës janë ata që bëri lindjen. Okej. Okay. Nuk e bëri klasa e varfër ose popull. Po sigurisht ishin familje të pasura që kërkonin shkrimes askën. Që kërkonin vepra të artit. Po bëra. Zotë Ertan, jam kurioze, përsa i përket Firenzës, ju si rekomandoni që është mënyra më e mirë për të shëtitur, sepse duke parë nga përshkrimi juaj, ju thoni që ka pasur VIP që kanë ardhur e kanë shëtitur me limuzin, por a sugjeroni që është më mirë të shëtisësh... Qyteti, jo, qyteti shëtitet në këmbë, sepse pjesa turistike qytetet, ose pjesa historike, ajo që quhet brenda mureve, ose më saktë ish mureve, sepse... janë prishur nga fundi, shumica e murit janë prishur nga fundi 800-s, ku Firenze u bë qytet i dytë i Italisë, mbas Torinës dhe para Romës. Firenze shëtitet në këmbë, në qendër. Ndërsa limuzina shëtit të ndihmon të shkosh, të vizitosh atë që ne ose të huajt njohim si Toskanë, që në fakt është gabim sepse Toskana është e gjithë krahina, por që me Toskanë njohim zonën e verave. Dhe për fatin e mirë të Firenze, zona më e afërt e verave është gati çerekore gjysmore deri në 1 orë udhtim nga Firenze me drejtim të Sienës, kështu që një nga turet kryesore përveç turit në këmbë të Firenzes ose të muzeumeve, të shoqëruara me gujtë, ndryshe pastaj kupton 10% asa që duhet kuptosh. Po. Është turi tjetër është me makinë që në anglisht quhet limousine service, vizitohet pjesa jugore e Firenzes që shkohet deri në Siena, që është kufiri jugor i Chiantit, dhe Firenze është kufiri verior. Vizitohet San Gimignano, që është konsiderohet nga turistët overseas, nga për te oqeanit si Manhattan i Toskanës, për kullat mesjetare që ka. Dhe me qëse në kjo zona ndërmjetës e midisienës, San Gimignanës dhe Firenzës është zonë shumë e njohër për vera, për verën e kuqe, që quhet Chianti, që teknikisht është vera më populore në botë. Atëherës zakonisht ndalohet në përkantina për të bërë degustimin ose edhe, domethënë un kam gati 25 vjet që punoj në këtë sektor. Vitet ose më saktë dekadat e fundit ka filluar shumë kultura e përhapur, po përhapet kultura e shijimit të verës së bashku me ushqimin. Si duhet, ky është shekulli i ri, shekulli i verës. Kjo okay. Do të thonë ka shtytur pastaj që të bëj studime edhe për sommelieri sepse Firenze nuk të ofron vetëm artin, të ofron edhe kulturën enogastronomike. Okay. Kështu që pada knajsin të studioj edhe për sommelieri që më ka informuar goxha sepse ndryshe nuk mundet të bësh ture të shpjegosh verën kur sigurisht nëse nuk e një vesh shumë mirë. Po a janë të interesuar turistët më shumë për artin në Firenze, për ato çfarë Firenze ka për të ofruar në aspektin historik apo pastaj edhe për gastronominë apo për verat apo për të gjitha bashkë sepse Firenze është të paktën zona e vetme e Italisë që turistët vinë për të dyja. Okej. Okay. Pozicioni gjeografik që ka Firenze është midis Romës dhe Venecias dhe kuptohet që kushdo që shkon në Romë vjen Firenze, kushdo që shkon në Venecias vjen Firenze dhe ata që vinë këtu vinë kryesisht për artin, pa diskutim, sepse ndalojnë qytet, por gjëja tjetër vinë dhe për verën dhe për kulturën ushqimore, dhe më thënë kombinimin e saj me verës me ushqim. Fantastike. Mund të them që dominon arti, po... Po edhe se vera e gastronomia një formë arti është, kështu që. Ky shekull, më fal, opinioni im modest, është shekulli i verës. Okej. Okay. Që shpresojmë të kemi sa më pak luftra, mundësisht jo luftra botërore. Edhe shpresojmë që mos të kemi prapë prohibicionizëm siç ka pasur në fillim të vitit shekullit kaluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu shpresojmë edhe ne dhe më që jemi te lëvizja puritaniste atyre që nuk duan të shijojnë jetën. Me që jemi tek Amerika dhe tek VIP-t me të cilët ju keni punuar, tani më shuaj një kuriozitet. Këta Amerikanët VIP, marrin vesh nga arti evropian? Dgjo, Amerikanët kanë një gjë shumë thelbësore që mua më ka bërë për vete. Janë shumë të sinqertë. Okay. Kur nuk marrin vesh, ne nuk marrin vesh, që të lutem, na i tregoj gjërat.
Por varet nga personi, sepse ka qelluar persona që me tërmend me sinqeritet kanë thënë që faleminderit që po na shoqëron. Un nuk di nga këto historinë e Firenzës ose domethënë historinë enogastronomike, kështu që të lutem më shpjego. Ndërsa ka dhe persona atje që edhe pse jetojnë aq lart, janë ekspertë të vërtetë. Kështu që varet nga personi, nuk është të thënë që amerikani normal mesatar ose i di të gjitha ose nuk i di të gjitha. Sigurisht, por nga të gjithë personi, unë kam rastisur të dyja palët. Nga të gjithë VIP-t që ju keni shoqëruar, kush ju ka mbetur më shumë në mendje? Dijo, në mendja ime shihet brenda 24 orëve. Sepse nuk kam aq shumë RAM në memorie sa që të mbaj mend gjithë, po që kuptohet. Në mes tyre ka gjithmonë personazhe që i kujtoj me admirim. Për shembull, mund të them para shumë vitesh kam pasur një miliarder nga Kalifornia, që ai kishte ardhur për verën. Okay. Edhe unë isha koha që bëja studimet për verën, kështu që shisja shikmenje më shumë se ç'duhet. Por një orita ti ma ulën bishtin për herë. Kishte më shumë. Ai ishte pronar i vreshtit. Zakonisht tash janë shumë të pasur, i din gjërat edhe pa i ditur. Ai zotëria i dinte dhe i dinte mirë. Kështu që kur zbuloj që isha sommelier, edhe pse unë nuk duhet të shijoja verën, tha, marro shërbim në Sondar dhe ade në restoran me neve, edhe pa dyshim, dhe më thënë, po të rishë prafër miliarderve, shkon vetëm shmimi verës dhe avoni 5.000-6.000 euro. Për që unë, se e që këta ka dëshirë, që unë të shpegoj edhe, ule me knajsit të madhe, kur gjithmonë kur logarinë pagojnë ata. Kjo është jeta që duam. Po jam kurioz të pyes, cili elementi guidës tuaj keni ndjerë ju, ose keni parë që i ka surprizuar, ose kanë mbetur të befasuar më shumë? Nuk e gjeni edhe njërë lutem? Cili elementi guidës tuaj që ju ofroni, keni parë ose ndjerë që këto turist janë befasuar ose mahnitur? Firenze ka shumë skuta, është drejtë, domethënë mund të bësh turin e përgjithshëm që bëjnë, që me të drejtë shumë persona bëjnë turin e përgjithshëm që shkon nga o muzeu e oficit, që un po bëj një kthim sepse Kastile kam dalur këtu. Kjo muzeu me dritare mbrapa është ofici dhe është muzeu kryesori i botës për artin rilindas që është shpikur Firenze. Ky është turi kryesor, ofici bashkë me qytetin, domethënë me një xhiro qytet 3-4 orë, 5 orë mund ta bëjnë gjithë ditën. Kjo është turi kryesor. Turi i dytë është gjithmonë nëpërmjet muzeumeve, është akademia ose Palazzo Pitti, edhe ose thjesht qyteti, katedralja. Këto janë ture shumë të lexueshme, shumë të njohura. Turistëve, sidomos atyre që kanë ardhur më shumë se një herë në Firenze, unë ofroj ture të veçanta, domethënë nëpër skuta, nëpër rrethina, nëpër kisha që gjejnë ca kryevepra që nuk janë nuk e kanë çuar në muzeum, por i kanë çuar në i kanë lënë atje ku kanë qenë. Për shembull është një, ju e dini gjithë që në Milano është ultima cena, si themi, në fakt. Darka e fundit. Darka e fundit e Leonardos. Leonardo vjen nga Firenze. Kështu që në Firenze kemi 8 darka të fundit të mbijetuara. Mua më pëlqen jashtëzakonisht, jashtëzakonisht shumë është një personazh që i ka jetuar në kohën e Leonardos, por edhe pse ka qenë Fiorentini pastër, edhe pse ka qenë në të njëjtën moshë me Rafaelon e famshëm që lindi në Urbino të Perugjës, jetoi sa konferencë dhe pastaj shkoi e kaloi jetën në Rom dhe aty u bë shumë i njohur. Ky është, duke qenë se është e njëjta moshë me Rafaelo, nuk ka dëshiruar të bëjë artin klasik tradicional që bëri Rafaelo, sepse Rafaelo bën shumë i njohur me artin rilindas. Dhe sa ky si artist i ri i Firenzës, që në fillim të jetës tij u mor me artin manierist. Ka një këtë darkën e fundit, një afresh në mur, për mua është nga më të bukurit në botë, po është shumë pak i ekspozuar, kështu që kur ka mundësi që shoh këto turistët që duan të shohin gjëra që nuk mund t'i shohin dot vetë, sepse po të lidhen qyteti shef gjëra vetë, i shohin për këto ambiente dhe atje me tërmend ngelen të shokuar që si ka mundësi që këto gjëra janë të fshehura dhe janë jashtë tureve të publikuara. Përgjigja është e thjeshtë. Firenze ka aq shumë surpriza. nuk mbaroj kurrë. Do të thonë, nëse dikush që është studios art dhe nuk e zë dhimë kokë, sepse ti di që po shumë art në një ditë të jep dhimë kokë, do ta bësh nga pak. Por persona që duan të bëjnë shumë, duhet të rinë dhe shumë. Kjo që nëse vendosin turistët të rinë për 2-3 ditë, këshilla ime është një muzeum dhe pak divizje në qytet. Po bën muzeum në dytë, më duket e tepruar, po se mund t'jetë edhe normale, po jo si
mend gjithë ditën sepse fillon pastaj nuk kupton asgjë dhe nuk më mend asgjë. Kështu që duke qenë se ka dëndësi shumë të madhe arti dhe artistësh, do këshilloja që me shumë kujdes të shohin një muzeum, ta shohin mirë, ta shohin me nge, jo të shkojnë sallë më sallë vrapojnë që ja e pam dhe këtë, po mundësisht marrë një gujë që të shpjegojnë diferencën dhe dallimin që kjo salla e 300-s sa dallimi ka nga salla tjetër që poshtë po e 300-s. Po njëra është shkolla fiorentine, tjetra është shkolla seneze, tjetra mund të jetë shkolla pizane. Sepse një shkollë më vete arti vetëm për të kuptuar artin në Firenze. Një shkollë më vete arti them për ta kuptuar të gjithë artin e Firenzës. Janë shkolla që përfaqësohen me pikturat e tyre në muzeumin Uffizit. Sepse muzeumi Uffizit është situar një akademi arti që kushdo studioj artin mund të ri për muaj e muaj, sepse fillon që nga fundi 1200-s dhe mbaron ke 1700-a. Kështu që me një gjuhë të mirë ose me një profesor të mirë që un kam patur fatin duke studiuar këtu të has në shumë të mirë të tillë, mund të zbulosh, mund të mësosh gjithë historinë e artit nga 1200-a deri në 1700, sepse janë aty origjinale. Fantastike. Nuk janë fotokopje, nuk janë stampime, janë origjinale. Pra pjesë më të mëdhenjtë të kohës nga 1200-a në 1700. Pra ne kjo e bën Firencën një nga kryeqendrat e artit botëror. Absolutisht. Shumë të njohur, domethënë për turistët që vijnë për të njohur artin, sepse dgjoj, në jetën tonë të përditshme, thasim atë që është reale. Askush nuk ka mundësi të ketë një approach, një afrim ndaj artit, siç mund ta kesh në Firenze. Firenze duke qenë se është shumë e vogël, por qendrimi ka shumë të madh, që është e pamundur. Po jetove në qendrën historike dhe të merresh me turizmin, mos të njohësh artin. Domethënë edhe më pak i dhëni për studiuar e njeh paktën 20-30% të atë që përfaqëson Firenze. Sa ditë mendoni që na duan zoti Artan për ta kuptuar dhe për ta përftuar kështu të gjithë Firencën? Të paktën 10 vjet. Okej. Nuk mundet tash, po që dëgjoj, një turist normal që nuk do të lodhet, që do të shohë diçka dhe të lë diçka për më mbrapa, me 3-4 ditë mund të rri shumë mirë duke përfshirë një ditë dalje nga Firenze, sepse Firenze ka një gjë shumë të bukur që është domethënë qytet me një arkitekturë fantastike. Vetëm gjë që mungon është jeshilliku. Kështu që për të ndryshuar çika të ngjyrën në pamjen tonë, duhet që se zbën një ditë të dalësh në atë zonë e quajtur Toskana ose më saktë Chianti. Të dalësh në Rrethina. Fantastike. Fantastike. Zoti Artan, ju falenderoj pafund për të gjithë këtë bisedë këtë mëngjes. Ju përshëndesim dhe do shihemi në Firenze tani. Ju pafshim. Patjetër, ishte kënaqësi, mirupafshim. Kënaqësi e gjitha jona, gjithë mirat mirupafshim, shkëputemi kështu nga zoti Artan pasi e morëm edhe listën e destinacioneve që duhet vizitojmë dhe një këndvështrim kaq artistik mbi Firencën e bukur. Ju kujtoj që për çdo udhëtim tonin kujdeset Vast Tour Operator dhe për të vizituar jo vetëm Firencën, por çdo destinacion, ju mjafton të klikoni në vas.pikal, të telefononi në 069 70 13 13 1. Ose të paraqiteni në çdo agjenci Vast Member. Ju kujtoj gjithashtu që Antalya në këto momente është me 60% ulje.